për të folur për aktualitetin politik. Besoj sigurisht pavarësisht se jeni i larg, ndiqni zhvillimet, kanë qenë të shumta. I tillë është mbyllur viti 2022, por po i tillë ka nisur dhe ky vit, kryesisht në kampin e djathtë. Si keni parë? Për një fillimisht një panoramë të përgjithshme dhe pastaj mund të analizojmë. Po, deri tani, viti 2023 është identik me 2022-shin, në kuptimin që kemi një stagnacion politik, kemi një ngërç në skenën politike. Ngërçi fillon tek opozita dhe mbaron tek qeveria, dhe brenda opozitës ngërçi është figura kryesore e Zotit Berisha. Vazhdojmë të kemi një opozit që nuk konkurron me pushtetin, por me vetveten. Pra, kjo është karakteristika kryesore 2022-shit dhe vazhdon të jetë karakteristika kryesore e 2023-shit, që me sa duket do vendos edhe rezultatin në zgjedhjet e lokale të 14 majit, ku kemi përsëri një pushtet që ka fushën e lirë, sepse asnjëra nga palët e opozitës nuk po konkurron me qeverinë, por me palën tjetër. Dhe pyetja radhës është përse është në këtë situatë sot Partia Demokratike. Ju përmendët pak Zotin Berisha. Ai është përgjegjësi kryesor? Natyrisht, e gjithë kjo, jo i vetmi kuptohet, por i gjithë ngërçi i opozitës që prodhon ngërçin e skemës tonë politike, sepse është një skemë bipolare e mbyllur që e vështirëson futjen aktorëve të tjerë. Buron nga fakti që Zoti Berisha u rikthye në krye të Partisë Demokratike në emrin e demokratizimit të bashkimit, çka nuk ka ndodhur dhe vështirëse do të ndodhë në të ardhmen. Është paaftësia e Partisë Demokratike e opozitës për të rigjeneruar, për të prodhuar një leadership të ri dhe përpasoj për të prodhuar një fabul të re ose një narrativ, një justifikim se përse duhet vinë në pushtet.